Presidenti serb Aleksandar Vučić është takuar me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, ndërsa tensionet në Kosovë janë rritur mes autoriteteve atje dhe serbëve etnik. Të shtunën, një granat trullosëse u hodh mbi policinë e BE-s në veri të Kosovës, ku serbët përbëjnë shumicën dhe policia lokale shkëmbeu zjarr me grupe të panjohura. Serbët etnik vendosën bllokje rrugore pasi policia kosovare u vendos në një mosmarrveshje mbi targat e makinave. Serbia refuzon ta njohë Kosovën si shtet të pavarur. Kosova, e cila ka një shumicë dërmuese shqiptare etnike, u shkëput nga Serbia pas një lufte në 98-99. NATO, e cila ka trupa paqëruese në Kosovë, u bëri thirrje të gjitha palëve që të shmangin provokimet. BE-ja ka bërë të njëjtën gjë duke paralajmëruar se nuk do të tolerojë sulme ndaj policisë së BE-s ose akte kriminale. Trazirat e fundit u shkaktuan nga arrestimi i një ish oficeri serb të policisë të shtunën. Duke folur për agjensinë e lajmeve Reuters, pas takimit me Këshillin e tij të Sigurisë Kombëtare, Vučić tha se donte të qetësonte situatën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i përshkroi protestuesit si banda kriminale dhe kërkoi nga forcat paqëruese të Kosovës, KFOR, të udhëhiqura nga NATO që të heqin barikadat. Policia e Kosovës tha se ata kishin rënë në zjarr në lokacione të ndryshme afër një liçeni në kufi me serbinë të shtunën vonë, me oficerët që u përgjigjen zjarrit në vetmbrojtje. Kosova vendosi policinë në zonat me shumicë serbe, të cilat nuk e njohin qeverinë e Kosovës në kryeqytetin e saj Prishtinë në fund të javës së kaluar. Ky i rriti edhe më tej tensionet, pasi ato u ngritën tashmë prej muajsh në një grindje për targat e automjeteve. Vučić tha se përdorimi i policisë ka shkelur marrëveshjet e mëparshme të paqes. Ai tha se planifikonte të kërkonte paqëruesve të NATO-s leje për të dërguar policinë dhe trupat serbe në zonë, megjithëse pranoi se kishte pak mundësi që kjo të jepej. Sa herë që rriten tensionet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ose ndërmjet pakicës serbe të Kosovës dhe autoriteteve në Prishtinë, paqëruesit e KFOR-it të NATO-s luajnë një rol vendimtar. Ata nuk duhet të bëjnë asgjë të veçantë. Thjesht prania e 4000 trupave shumë kompshe ka qenë mjaftueshme për të parandaluar çdo problem serioz për pjesën më të mirë të dy dekadave. Autoritetet në Beograd mbështeten në KFOR për të garantuar sigurinë e serbëve të Kosovës. Ata i friksojnë përsëritjes së dhunës në vitin 2004, e cila rezultoi në vdekjen e më shumë se një duzinë serbësh, qindra të tjerë lëndime dhe zhvendosjen e mira familjeve serbe. Në të njëjtën kohë, prania e KFOR-it vepron edhe si garanci se Serbia nuk do dërgojë asnjë nga forcat e veta në Kosovë. Beogradi është i vetëdijshëm se angazhimi me trupat e NATO-s nuk do të ishte jashtëzakonisht i mençur. Pra, ndërsa tensionet mund të mbeten të larta, çdo incident ka të ngjarë të jetë i izoluar. Megjithatë, BE-ja do të punojë jashtë orarit për të sjellë të dyja palët rreth tryezës për të arritur një zgjidhje afatgjatë. Kosova shpalli pavarësi në vitin 2008 pas luftës së përgjakshme një vjeçare një dekadë më parë. Serbia nuk e njeh atë si një shtet sovran, megjithatë pranon autoritetin qeverisës sipas një marrëveshje jeton ndërmjetësuar në 2013 për normalizimin e marrëdhënieve. Nga 1.8 milion banorë që jetojnë në Kosovë, 92% janë shqiptar dhe 6% janë serb. Oficeri policisë i arrestuar të shtunën ishte një nga rreth 600 serbët etnik që dhanë dorëheqje nga forca në nëntor në shenjë proteste, pasi autoritetet në Kosovë thanë se do t'u kërkonin serbëve të ndërronin targat serbe që datonin para luftës me ato kosovare. Rreth 50.000 njerëz në zonat me shumicë serbe kanë refuzuar deri më tani të përdorin targat e Kosovës sepse nuk e njohin pavarësinë e saj nga Serbia. Një marrëveshje ndërmjetësuar nga BE-ja në fund të nëntorit pa një marrëveshje jo të lehtë arritur midis dy palëve, me Kosovën që hoqi dorë nga planet për të gjobitur njerëzit që nuk ndorronin targat, dhe Serbia pranoi të ndalonte lëshimin e regjistrimeve me inicialet e qyteteve në Kosovë. Marr nga BBC. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.